Ka bre nevoj me ditë Besniku për qëta. Që, më kam, ti mos u bë marak për pare. Unë i kam do. Po nëse që ato nuk e mbulojnë shumën sa ka lyp mjeku, këqyrëm, i lypi dikun, i gjoj. Tek e fundit, krejt çka kam i shes edhe i bojmë paret për Besnikun. Veç, s'po di, mos të din ai bile që une. Qëre, a përshe? Tash apet po thu mos le të dim Besniku. Për qëta mu po më vjen ranë. Po, faleminderit. E vlerësoj shumë edhe kur s'ta harroj që je i gatshëm me na nimu. As mos e përmen më. Na tash jena një familje. Edhe të mirat edhe të këqija do të me i do bashkë.